Veç shikone momentin kur kryetari i Mitrovicës së Veriut arrestohet nga forcat policore të Kosovës. Pastaj kam edhe do fjalë për këtë pikë. Snimajte! E, polako! Pustite ga bre, pustite! Gospodine! A pe shihni që në videon e kalume thash që me Albin Shqiptarin çdo cep i Kosovës është i sigurt. Por edhe kështu është duke ndodhur që serbt nuk mundën mo me qu e krye qysh dojnë nëpër troje tona. Prandaj, amon ju koft, dilni e votoni Albin Shqiptarin që mos me i lon këta serbt me bo çka dojnë nëpër troje tona. Unë për veti jam shumë krenar që policia jonë e dashur e Kosovës ka intervenue me profesionalizëm. Prandaj, mos i leni ata që na i kanë pru strukturat paralele serbe për 20 vjet në Mitrovicë, por lejone Albin Shqiptarin që mos me pas asnjë strukturë paralele serbe.